Mirëmëngjesi nga Bosna. Mirdita nga Prishtina. Është shqetësuese, doktor, prekja të rinjve nga sëmundjet e zemrës, apo ndodhin shumë, jemi në rritje të këtyre rasteve? Aktualisht kemi një rritje të numrave të pacientëve që janë gjatë të rinjve në moshë, edhe kemi faktore të ndryshme që po ndikojnë te këto eventet. Njëna faktoret që klasifikohet kohët e fundit dhe në American Heart Association dhe në British, është diabeti, është obeziteti, sigurisht është duani, që shumë të rinj po e përdorin vibes, që është kemi patologji si diabeti që aktualisht po dominon kohët e fundit, ma dje këtu në Amerikë është një debat goxha i madh përsa i përket obezitetit, edhe të gjithë kombet janë të prekura nga kjo patologjia. Ma dje këtu në Amerikë është një debat përsa i përket terapisë të diabetit të obezitetit që është Ozempic. Edhe duhet jemi të gjithë të ndërgjesuar përsa i përket shëndetit. Vizet të Covidit ka ndikuar përsa i përket probleme kardiovaskulare në kote fundit. Dhe kjo mund të ke qenë dhe një të ketë kryuar një impact pak më të lartë përsa i përket patologjisë kardiovaskulare dhe të rinjtë. Të kenë të rinjtë më shumë kujdes tek ushimi apo dhe tek gjëra tjera? Besoj, ushimi edhe kualiteti ushimit, po dhe i gjumi e shumë i rëndësishëm, po thënë dhe fletja e gjumit, edhe ushimi dhe aktiviteti fizik janë shumë të rekomanduara. Një gjë që ne shqiptarët duhet ta bëjmë që nuk e kemi të sensibilizuar, pak është një tabu në shëndetësinë, është pjesa e investigime gjenetike. Kjo duhet ta përsërisë, pëse unë personalisht jam kontaktuar në shumë qytetarë që janë shqiptarë në Kosova, po dhe në Britani dhe në Amerikë, që më kontaktuar që kanë probleme të lindur në zëmër ose probleme kardiake. Atere, është shumë e rëndësishme që të kryohet pak kjo idea që e para Kosova, ndjemi privilegjuar që po flasë të ju sonde, pëse se të ekrani vaj dojetë një mesaj për të gjithë. Kosova, në momenti që ka kryuar një shtetë ka shumë të konsoliduar, dojtë të kryoj ato që janë ekipet shtetërore, po dhe ekipet e kolaborimit, edhe ekipet ndërkombëtare që të ketë një shkëmbim përsa e përket gjithë tematikat, jo vetëm në kardiologi, po në gjithë fushat e mjekësisë. Edhe kjo sigurisht ka element shumë të mirë dhe diaspora e Kosovës, po dhe gjithë shqiptarët që mund t'japi një kontribut dhe t'japi në ekspertizën e tyre të pjesa e qytetarëve të Kosovës dhe të marrin atë që është maksimumi përsa e përket opinionit ose një patologjie. Sigurisht interneti edhe inteligencë artificiale do në ndihmojë dhe në të ardhmen që të kemi të jemi më efikasë. Një sugjerim që të kisha, unë personalisht dhe gjithmonë e kam përsëritur dhe të apërsërisë është ato që janë guidelines dhe protokollet. Guidelines dhe protokollet janë shumë të rëndësishme dhe të gjithë shtetet duhet i aplikojnë. Këto janë bërë në bazë të studimeve, sidomos në Britaninë e Madhe, protokollet janë shumë të rëndësishme. Sepse se në qendrën të atencionit të sistemi shëndetësor britanik dhe Amerikë, është pacienti, është siguria e pacientit, është shëndeti pacientit. Edhe neve të gjithë mjekët, të gjithë ata që janë stafi mjekësor, duhet të kemi këtë lloj si target, këtë lloj qëllimi, që neve duhet të punojmë të gjithë që pacientit të jetë i sigurt, që pacientit mos të ketë asë lloj komplikacioni dhe të krijojnë ato mekanizmet e sigurisë përsa e përket shëndetit të pacientit tonë. Edhe kjo bëhet sigurisht me protokollet, me ato që janë guidelines. Prandaj duhet që çdo spital që është i vogël, është i madhe, duhet të ketë mekanizmet e mbrojtjes të pacientit, po dhe mos të lejohet ajo që është neglijenca ose gabimi mjekësor ose gabimi njerëzor. Besoj që në trojet shqiptare kjo ndodhë qik shpesh, ose shikojnë që ka problematike të ndryshme, ose ka një hikje të pacientve në vëndet si është Kosova ose Maqedonia, venë në vëndet që jashtë Republikës e Kosovës. Unë e konzeroj personalisht, nuk besoj të, besoj që Kosova ka elemente shumë të mira, mund të kërkoj eventualisht specialist
periodikisht që të trajnoj ose të kryoj atë bërthamën të brëndshmesia që na fillimi, përse kur kemi një sistem shëndetësor, është si një lindje. Duhet që në lindje fëmija të jetë, të ketë atë para pregatitjen të nëna, të jetë mirë dhe gëzoj shëndet. Edhe shëndetësia duhet të ketë këtë gjë. Besoj që Kosova i ka elementet shumë të mira që të kryoj këtë loj bërthame që unë nuk mund të kontaktohem unë si një doktor që aktualisht punoj në Britaninë e Bashkuar për të dhënë një ekspertizë të një fëmije që ka probleme të lidhura me zënë ose ka nevojë që të jetë të operohet dhe duhet fëmija të iki për arsye të ndryshme, duhet të futemi në procedurën e vizës, në procedurën e të sigurisë të ardhurave ose të iki pacienti në vendet jashtë Kosovës. Duhet të krijohet. Unë besoj që të pacienti të ketë mundësin të operohet ose të shërohet në Kosovë. Unë di që shumë pacient ikin jashtë Kosovës për arsye se nuk kanë besim të mjekët. Kjo është një gjë gabuar, besoj që kjo duhet një korrigjim në të ardhmen, besoj duhet të investojmë te pjesa e kërkimeve shkencore. Universiteti Prishtinës për sa më përket jam në dieni që ka goxha profesionistë dhe profesorë të nderuar të respektuar që bashkëpunojnë me Anglinë, po bashkëpunojnë me Suedinë, bashkëpunojnë me Amerikën. Unë personalisht aktualisht gjendem në Harvard Medical School. Do kisha qef të jepja kontributin tim për sa i përket kombet shqiptarën pa kufi. Edhe Harvard Medical School është interesuar që të kryojmë një bashkëpunim me gjithë të reja shqiptare edhe të japi mundësin të gjithve studentve të që janë në mjekësi, që janë avokat ose që kanë mundësin të kryojt një farë legami fillimisht me Harvardin. Edhe unë e konsideroj një privilegj që të vi Harvardi në të reja shqiptare dhe besoj kjo gjë ka ndodhur për shembull me vendet si e Hungaria. Unë besoj që po, mase nuk kemi ato akoma në standardet e Hungarisë, por mund t'ja djalim, mund të arrim që të krijojmë atë elitë që të kemi këtë lloj bashkëpunime shumë të larta. Doktor, po në Boston, cilat janë angazhimet aktuale me çfarë fokusi po ndani punën atje? Unë personalisht jam dhe kardiolog, i kam që të dyja specialitetet, si ju dini, po jam dhe kirurg kongenital dhe për të rriturit. Dhe më thënë, gjithë në zemën time janë shqiptarët. Edhe unë kam kryer një fondacion shumë të vogël që quhet Një Zemër për Shqiptarët. Pse se dua të ndihmoj kombin tim, dua të ndihmoj shqiptarët. Edhe normal që një individ, një doktor, nuk thonë, ka një shprehje, thonë që futet që një pik nuk bën dallgë në oqean. Po të mblidhen shumë pika, shumë doktora, dhe bashkë të gjejnë atë mënyrën, bashkë me suportin shtetëror. Ne dhe mund të kryojmë shumë gjëra shumë të mira, pëse se në për përqindje, për popullësi që janë shqiptarët, ne jemi shumë të aftë. Kemi kapacitete, kemi arritur individualisht shumë gjëra, por mase është koha, ne japim, unë jap mësim në Harvard dhe jap leadership. Edhe leadership është një lider, duhet të kryoj grupin e ti, nuk është e thënë që do t'jesh një lider shumë i mirë, po ti nuk dhe ato që janë rolet të grupi që ti drejton të jenë perfekte. Ti të zjedhësh kush është roli dhe kush të jetë një rol i qepur me kuptimin e mirë të aji që është pjesë e grupit tënë që të bëjë atë mansion në mënyrë perfekte. Edhe kjo ndodhë, sigurisht ju e keni parë ato se ne bëjmë një simulim këtu në Harvard dhe kemi bërë me ekipin e Formula 1 që është Ferrari. Edhe do të bëjë një këtë shembull që për të evituar dështimet. Atëre, në një spital britanik, nuk do themi emrin, u bë një operacion si unë kam bërë shumë operacione të fëmijëve që janë të Kosovës, që kanë pasur probleme të lindura në zemrë, dhe kemi operuar rreth 350 fëmijë në Itali, në spitalin universitar të Veronës. Është një proces shumë i ndërlikuar, është shumë i vështirë. Ti je një violin e parë që duhet të udhëheqësh një staf rreth 12 ose 15 persona,
po du t'jesh perfect, nuk mund të ulësh atë që është liveli jot i tensionit dhe i dersa tarisht ajo që është pjesa e reanimacionit e intensivisti jot, edhe intensivisti jot du t'jetë shumë i pregatitur, ndryshe t'i bën një dështim. Atëre, të themi këtë shembull që ndodhi në Britaninë e Madhe, për fat të keq, bëhet një operacion, njëna kirurgët më të famshëm të Britanisë bëri një operacion perfekt. Kirurgu në tranzitën nga sala operacionit deri te reanimacioni, pacienti i bie traurat e zemrës, fillohet procesi i reanimacionit, patëm një dështim dhe humbëm jetën e pacientit. O, fëmija ndroi jetë. Do të thënë një dështim total. Edhe tani sistemi britanik nuk është që akuzoi mjekun, po sistemi britanik mori dhe analizoi kush është defekti, edhe mori më të mirë për të analizuar pse dështoi procesi. Pse dështoi gjithë ky ekip humbi pacientin. Atëre, një ditë neve pam skuadrën e Formula 1 që është Ferrarit. Edhe Ferrari aktualisht ju mund të shikoni që mund të përbëhet. Sidomos kur ekipi futet, makina futet në pit stop, ti ndron gomat, për sa sekonda mendon ju ndrojnë ato gomat? Ku dim ne? Shumë pak, 4 sekonda. 3, 4. Mund jetë një deri 3 gjysmë sekonda mund të ndrohet gomat. Në 64 persona që do eqin gomat, do vënë gomat dhe krijuan një koordinim perfekt. Edhe kjo është leadership dhe të kesh një ekip që të punojë në perfekcion. Neve mund ta bëjmë këtë që të punojmë në perfekcion dhe unë personalisht e puna ime kërkoj perfekcion, pse se unë kur operoj një pacient ose operoj një fëmijë, operacioni im duhet të jetë perfekt, pse se nuk lejohet gabimi. Pse se një gabim në kardiokirurgji ose në kardiologji mund të jetë fatale për pacientin. Prandaj familje, ka një familje dhe ne flasim shumë në Britani dhe në Amerikë, ekzistojnë edhe komunikimi shumë i rëndësishëm. Besoj pacienti duke njëhet duhet të spjegohet kësa e opcionit, të spjegohet me familjarët që të kenë të qartë çfarë shkon. Pikërisht. Doktor, ne ju falenderojmë juve shumë për kohën, do t'ju mirëpresim, sepse këto minuta nuk mjaftuan që të ndajmë në thellësi për vojën që ju atakoni si mjek me shumë pacient, me shumë operime. Do t'ju mirëpresim shumë që të vini një ditë në studion tonë në Prishtinë dhe ta zgjerojmë më shumë punën. Do të kënaqesi, nuk e kam vizituar Kosovën, po e kam shumë për zemër dhe dua të vij dhe ta vizitoj. Kam shumë ftesa dhe na kolegët kardiologët, po dhe na pjesë të institucioneve, edhe sigurisht do vi, por jam dhe, dua dhe akoma ta theksoj para se të iki, që jam në gatshmëri për pacientët. Kam pasur shumë telefonata dhe na diaspora që janë me origjinë Kosovës, se nuk më pëlqen të përdoj këtë si term, që janë shqiptar, edhe pacient që janë në Britaninë e Madhe, jemi bërë si një pik referimi dhe jam, ma dje më kanë kontaktuar në Norvegjia, më kanë kontaktuar në gjithë botë, por sidomos për sa i përket pjesës të pacientëve që janë në Kosovë, besoj do krijohet një e domosdoshme që Kosova të ketë pjesën e infrastrukturës shëndetësore. Dhe kjo do doj pa kohë, po duhet ta perfeksionoj, besoj. Po jam nga qëmëri që për ekspertizën time. Dhe kjo pikërisht është arsyeja që duhet të vini në Prishtinë patjetër në Kosovë. Falenderojmë shumë doktor, punë të mbar tutje në ditën tuaj. Faleminderit.